Made in A, të Gentian Zeka, titulloi ekspozita e piktorit nga Pogradeci e cila u çel para disa ditësh në Tiranë. Ajo përmbante rreth 40 punime unike të realizuara në teknikën e kolazhit, të përbëra nga karton ose letër ambalazhi e përpunuar me letër gazete dhe boj akrilik mbi të. Një përkufizim minimalist i kolazhit sipas historisë së artit, Art Through the Ages, A Global History, do të ishte ky një kompozim i bërë duke kombinuar në një sipërfaqe të rrafshët materiale të larmishme si gazeta, letër muresh, tekste të shtypura dhe ilustrime, fotografi dhe copaleckash. Kolazhi në këto punime përkufizohet si një teknikë realizimi sesa si një formë arti që zhvillohet në kuadër të një konkurrence artistike dhe si një vijim thelbësor i traditës kubiste. Kolazhi ka një qëllim ideologjik brenda artit modern, qëllimin e rivlerësimit të së hedhurës, të së zhdukurës, të rizbulimit të memorjes së fragmentarizuar në kohë, të mohimit të traditës piktorike e cila synon të fshehë materialin prej të cilit vetë përbëhet, kurse kolazhi shfaq materialin e ripoetizon atë që është harruar, rizbulon toksoren, krijon një alkimi të re. Kolazhi i Zekës vjen këtu si një ideologji e re, jo vetëm piktorike, por edhe politike. Kjo teknik avantgard përkon me një ideologji të re, me një mesazh politik made in A. Ajo që të vjen ndërmend nga shenjat gjuhësore të titullit është Made in Albania, që është përkthyer do të ishte prodhuar në Shqipëri. Mesazhi i shënuar në anglisht ka një domethënie të qartë. Ai do të thotë që prodhimi vendas është dinjitoz për të shpallur si i tillë, si i prodhuar në Shqipëri. Është aq dinjitoz sa u shpallet të gjithëve si i vlefshëm dhe i verifikueshëm në vendin që u prodhua.